Inspektorat është një gjë që merret me muzikë, që është mjeshtër. Muzika dhe instrumentet bëjnë me shok. Ma me mend mjeshtri ka shok e ditë, ku do që ka shkuar? Oh, plot. E para. Me njojnë. E dyta, të mban të ri. Kjo është E vërtet. të freskët. Kjo po. Ja, dhe kore nesi. Më shikoni mua, shikoni Haralambin. Ismeli për të përtonë. Jemi nuk ngrysur. Shikoni mjeshtri. Është e vërtet. Tani ashtu është, po unë dëgjova shumë Edin e dëgjova që ka thru nga Nesti. Nesti nga ka thruar, se mora vesh. Ta shikoj. Ashti, Se shiko, tani për mendimin tim, ose tonin, nuk e them do po timi, unë them kështu që moshatari bëhet si fëmia. Ashtu e ti sjell ato. Tani tu dha rasti regjistrohesh. e. Shumë bukur. Patjetër. Problemi është nga e mësove, se nuk na e kthe. Tani, Urdhë, do ta unë them. do ta kundërshtoj zotin Lami, Urdhë. sepse nuk dihet vetë apo pula vetë. Po. Do me thënë, të mbajti fizarmonika apo e gjete ti atë? Do me thënë, nuk, unë nuk e ndaj do. Unë dua ta di nga mësove pak të kështu. Po. Patjetër. Neve që jemi popullor, edhe neve me një shkollë 7 vjeçare, ose me 4 klasë në atë kohë, se pasaj kur mbajta SMT, unë bëra shkollën e mesme, domethënë që në teknikum, bëra shkollën e mesme në teknikum me korrespondent natën. Edhe për atë kohë që i kam qenë unë, që i kam rënë, edhe për ato muzika, të gjitha që i kam krijuar, i kam dëgjuar edhe i kam mësuar, po si shkaktar, që doni të them, shkaktar është në radhë të parë im vëlla. Sepse im vëlla në vitin 1942 ishte i ri shumë, dhe fatkeqësisht nuk e kam atë fotografi këtu, po ishte i ri, edhe ishte rrobaqepës te dyqani Peç Papçiu. i Peç Papçiu. Lagje Lili. Dhe ishte rrobaqepës dhe në këtë moment bashkë me djalin e atja Duro i thuja Duran Qazimi me Pëllumbin shkuan partizan. Edhe ky la një mend të vend, një pa vend, një kështu shkuan partizan ta dhe iku. Fisarmonika ngeli aty. Mora fisarmonikën unë, vëra, fisarmonikë e vogël 12 basha, fillova me tëra nga qiku, njëri vinja me një vrym, njëri kështu, njëra ashtu. Nuk më ka mësuar njëri, se vllai mi iku, vetëm që unë, kur ishe vllai mi ishe i vogël. Kupton ti? Se si se thamë, domethënë, që unë kam qenë Po, e kishte vllai. Por Stavri ishte i madh. Edhe ai binte, unë ishe i vogël, si thash që i kam marrë në 41-shin, erdhëm neve te këto papa që finalizojnë këtu, që më njihte. Edhe ky iku partizan 43-shin, fillova me të me të rënë nga një çik nga një çik, ato bilem në atë kohë që ishte kohë e ballit, edhe gjermani, edhe ai nga Radostina ai, Pasli e quajnë atë, erdhi me batalion në një kështu dhe tha, që të marrë nga këto, nga këta të marrë apo, ne kishim gramofon kaq të madh, kë shtëpi, në ato gjithë, kujtim, nga Korça. Më fal, kush erdhi the? Erdhi nga grup ballistësh, Po. kur unë po i bija, edhe po minja, Dhe të morën plaçka apo erdhën Jo, të marrë jo, jo, plaçka? për të marrë plaçka, ata dëgjuan muzikë. Ai kishte dasëm në shtëpi. Dëgjuan muzikë. Mi po unë tani po i binja, se ç'po bën balli kombëtar, la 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 la. Po i binja këngë balli kombëtar. Në atë kohë. Ai e dëgjon. Kupton ti? E dëgjon edhe vjen, thotë ç'i të marr nga këto, kush këndon këtu? Sigurisht, unë në këtë në një dhomë 4x4 me fizarmonik, e ti bjesh dhe të këndosh, jam kalm instrumentista. Po ai bie, po nuk këndon. Se këndon, s'ke si bën. Po unë kam kënduar. Edhe ky, ta që të marrë nga këto. O të plaku im tha, merr atë ti tha, me pllaka tha, mos merr këtë tha, se kjo tha duhet t'i bjeri djalin. Djali tha është i vogël tha. Për dasëm tha është qota. E mori e atë gramafonin, se pruri me. Edhe iku, ai u se pështrua gramafonin, vllai si tha. Unë fillova më se mësuar vetë, edhe vetë e kam mësuar, domethënë, më vonë se në atë kohë që i binte Stavri, unë isha në vjeçë. Jo, s'ka pyetëm, ka pyet Bush. E, Bush, po, po, në rregull. Ja, kështu ka qenë. Ti e ke qenë. Ta dha përgjigje. Para, shumë bukur. E, e dia, sinqerisht. Ndërsa, Nuk do ndërsa, Ta shkruat e dy veti ku. ndërsa, një parantesë të vogël. Edi tha që pani që unë në sajt të muzikës tha, në sajt të këtyre gjëra që foli, tha që ka dëgjuar tha edhe mua, tha mua i drepa tha të grua, më thonë, kemi llafin të gjithë për si lidhja. Si të lidh muzika. Si më lidhi muzika. Jo si më lidhi muzika, po si u lidha dhe unë me grua. Atëre, fatkeqësisht nuk pata mundësi, nuk pata mundësi që të që ta thërrisja, por është i nderuar dhe i respektuar Stemi me violin nga Semani. Llaste. Llaste. Po. Llaste me violin. Jo, unë jo, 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 Violinës. Violinës. Llaste, qofse do ishte sot këtu, është. Në qofse do ishte këtu, Është në Greqi. po, në qofse do ishte këtu, ju do dëgjoni, ndoshta edhe një çik më tepër, për këtë që kemi nisur, këtë fjalë. Kuptove? Që ai, kur unë i binja fisarmonikës atje, ai më erdhi mua te veshi. E më tha mua, tha, ama, tha, ma mos ma shkëput të këtë muzikë. Pse i thashë? Ashtu e kam punë ta them pastaj. Mirë, thashë. Fillova me të, dhe nëse po e mbaroj një fjalë, u mbulova, tha, mos e shkë, nëse e rashë, unë më kënaqe, vjen, tha, ti tha, je shkaktar tha që unë tha do marr këtë gruan. Do kësin, po, ti je shkaktar, tha. Se tha, po mos kishe rëndësi, tha, unë violinës, tha, unë shkëlqej do lam, dhe ti violinës, tha, se marr do të Tash i tha, po i reti tha violinës, tha, Do marrë do kësi. Tash i mund ta të them. Por në shkollën e vjetër, në Sema, para kësaja, qo, e di kur është? E di kur është? Është në vitin 48. Se në 49 më jam martuar unë. Në vitin 48, ky edhe i bie fisarmonikës atij unë edhe ky kënaqe, ai në puna që me ata ju viu e mori. Tash ti, I ra i violinës, ai violinës morë ti. Kur unë, ai binte violinës, nuk kërcente dot që të mirë dhe atë që të bisedonte. Kur unë mora fisarmonikën, filloi biseda. Filloi biseda, mira ai filloi bisedën, po unë që do bëj? Mbaronin me zonë. Kështu që, unë tash në atë moshë, 17 vjeç, isham, bile mund të them jo 17, po, po ta llogariç, jam aty te 16-ën. Pa ju 17. Ah, se jam martuar i 17 vjeç, 18 u martova 49 në llogarit dhe gjithë 32, sa i bie. Po, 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 Atëherë po. jemi te kjo pika tjetër që ky më thot mua thotë ore. Po mirë thotë unë do rregulla, po ti tha. Tash unë, po unë tash unë. E kam me vdekje tash unë do. Ose për që vdekje, po bëj që. Ose jam i vogël tash unë. Ore tha, shikon atë isha tjetër këtu. Kjo ishte me një palë gërsheta të gjata deri këtu. Se nga Semani ke. Nga Semani këtu. Nga cili fis? Nga Petushe. Nga Petushe. Ishte motër për Petushe. E. Edhe në këtë moment, kjo ishte aty me shoqet, po lozin, po bëjnë me gërsheta e bashkë kështu. Po një një pashë. I them unë këtia, mira mirë, ne pashë të shumë, po unë s'bëj dot ma vdek. Por mos e zgjas, te problem. Del si përfundim me mbresëri, me ndërhyrje, me këte, se kush u fut, se çaj bën me vdek këto muhabete. Pranonte. Jo, jo, kjo pranoj që, se pastaj, se pa pranimi, pranimi që vetëm shkaktar që këtu është ajo, sigur, këtu është ajo kupola që jam për të shkruar në këtë histori. Dhe i ati kësaj ishte që gjunte me grip në peshk, një po kur u nda toka reforma agrare, ai kur vajti lajm si i tha, po kush është ky djali sot i Çalës tha? Unë se njoh sot i Çalës tha. Nga çfarë një për tha në Hoxhar. E di kush është i tha? Që e di atje tha në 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 Kur u dhan tokat. Kuren, Se thotë. jo, jo, në Shënkoll. Që e në Shënkoll dhe kur ndan tokat tha, ai djali i binë fisarmonikës, ai djali i holli gjatë. Ishte kështu, ishte patjetër mosha e. Isha i hollë i do. Ai tha, a, po që ai tha, ai tha, unë do të jap çukun. Ta marrë. Tashi, dëgjo, nuk të lind, nuk të lind ty dëshira për hir të këtij kujtimi t'i japësh një të puthur asaj zonjës apo? Ne tash. Neve, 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 flas personalisht. Jemi, kam qenë që me kohë, jam e do ngelem me kohë, njeri përparimtar. Po. Njeri Se ti e ke merre e ke merre përpara në bicikletat e nga Hoxhara e sille në Fier. Në motor. Ne, Me bicikletë. Unë, Bicikletë. e, unë, Është vonë ajo. Ndoshta do rrezoj, po peri me një E, tashi, unë jam ai person që në të gjithë kampet, duke filluar nga Razma, Razma, e Thethi, edhe me radhë gjitha kampet, unë gruan e kam marrë, vetëm në Dhërmi nuk e kam marrë. Rastësisht që janë, Po, ju kryetar të bashkimit profesional e ngashit vetë të kampit atëherë. Jo, jo, jepi puth më herë pastaj. Pastaj fjalën, pastaj fjalën. Ah, bravo. Ashtu. Ne ti jesh në gëje dhe me veshëri sa aty është. Po më folni ulur, ulur. Sa saj, sa saj, ai dëshirë e saj. Mi po kishim atë veshërin aty, fqinj, edhe ky, edhe që kishte pasion të fizarmonikën e bardhë një e vogël. Edhe i binte edhe e binte tek ajo lajmeshka aty. Mi po të kishim afër dhe dëgjoja dhe kisha zinte ato tingujt e asaj kohe. Që kisha një farë dëshirë dhe unë që patjetër që Liri dashuria dhe apo dëshirë? Na janë nëse ti. Familje fukarara ishte koha atëherë se ishte sa po shkruan Shqipëria. Që s'kishin njerëzit e muzikës nuk Kam edhe janë. Po edhe thënë që i merrin njerëzit merrin me e, me kështu e kujtu. Edhe ky ka qenë shumë, shumë, shumë i pasionuar pas shoqërisë, pas aktivitete, pa interes, pa ashtu. Edhe kur do që e ka angazhuar, ka pasur vetë vullnetin. Vetë fisarmonikën e kishte jashtë mase pasion shumë, shumë, shumë të rëndë. Tash i ka ajo lajmesha atje, kur ngjoje tingujt e muzikës ty, ta bënte një çik cërr? Në fund të ajo lajmesha, Ai forte, bravo. Muja jemi mesi, e ku di unë, se që po ka do flatë atjeshme. Po, Mi po ishte vendi, ishte koha fanatike. Po, po, po. Unë kisha motrën këtë motre që më ka vdekur tani, se prandaj janë pak si me të zeza. Edhe sa vinte në jeski aty, po kush ishte i vetëm që vinte në në, në familje? Ky ishte i pari që vinte. Unë jam isha mbritur në Korçë. I po nga fanatizmi dhe nga ajo, me njëri thoshja motrën kisha ardhur. Hajde se jemi mesi. Dhe një herë ajo vinte dhe unë s'u kushtoja se kisha të merr. Po që ka qenë shumë, shumë, i vend pas i zënë shumë pas muzikës dhe pas shoqërisë. Hajde Dhe vëzor. pas miqësisë. Ja, Faleminderit. Faleminderit. Pleqëri të bardhë, të rrejtë fëmijë, të gjithë shëndet pas. Këto vajza nga sema gjithë zgjedhin gjithmonë. Se edhe vetëm ndër nga sema. Mua, kështu biseda sjellin biseda. Po, po. Ne, ne kemi dy pika takimi tani. Me.